Me pjesë të zgjedhura nga kompozitor shqiptar dhe francez ishte koncerti që u dha në salën qendrore të Universitetit Luiz Gurakuqi në Shkodër. Ky koncert u përgatit nga Departamenti Arteve të këtij universiteti dhe Alianca Franceze Shkodër në vijim të veprimtarisë të pranverës së frankofonisë. Tiku i franco-shqiptar është sepse do luaj edhe pjesë franceze, të autorëve francez edhe të autorëve shqiptar. Që gjithmonë kam pas ëndër që ti kem bashkë në Shqipni. Se atje, në Francë, për ku jam, e kam bëjë gjithmonë këtë bashkim. Sa them gjithmonë që njëri që arë rënjë, thotë si pema pa rënjë, rëzohet. Dhe titulli që është gjelur, prandërë frankofone me tinguj ma Shqipëria dhe Franca, e të regonë më shmirë një gjatë tjilë. Edhe për këtë për thanë të drejten, merita është e organizatorëve, të cilë vinë nga Tirana me një dashamirësit veçantë për qytetin tonë, sepse gjithmonë ka ditë me i mirë prit aktivitetet e tyra. Pranvera frankofonisë, që ka nisur para disa ditësh në Shkodër, është shoqëruar me disa aktivitete të larmishme të cilat i kanë bërë jehon kulturës së gjuhës franceze, por në të njëjtën kohë edhe bashkëpunimit historik mes dy vendeve tona dhe mbështetjes që jep Franca Shqipërisë për integrimin në bashkimin evropian.